Mirëmëngjes! Serdët! Omalet e Shqipërisë dhe ju lisat e gjatë. Si kush po interpreton të dani? Signori. Si kush po interpreton Bora? Si a i dhe i vetëm se ti që unë jam ullur. Unë jam ullur. Vetëm se ti si e mbi hekur. Jemi një poltron të reatëshëm. Jam mbi divan. Apo s'ka hekur. Mbi poltron. E po mbi sedilje. Poltron, e lëm poltron. Si ta dit e mbi sedilje, jemi sedilje. Mbi sedilje. Edhe në makinë erë, dhe mullu të gulltuku. Dhe mbrapa ka ca mermere. I nga dhe po, mbrapa ka mermere. Êshtë gjithë. Bravo, Romina, bravo. Është gjithë pjesa mbrapa që janë futur me merë, aty dhe është bërë pluhur i bardhë. Ma kjo në ullë në mbrapa ju, po taksiratë ka pak mermerë dhe pluhur mermeri. Se këshu, jemi me punime. Po kam në njollë këte i këshu. Po se vitë menjen, ja bo halal punimeve, se kam punime në shpijës, kam që të bëjë. Si një zgjuar sot, yjet e mia? Po ja, me energji, si që në shë. Një zgjuar si një siciliane. Si një italiane. I mungojnë ca limona. Apo mu se ke, a, mje e kemi ka fërë. Dil të, dil të. Po pse, se jam përshu. Je një yll i vërtet, duhet të tashojnë njerëzit edhe pakat fjongon. Këthe pak kokën, asë që jam rekullia. Te kjo. Jam biri tek. E po ta vire, te kjo pjesa këtu jam totalisht palëvizur. Po se ke mikrofon. Po ja, të le. Jo, s'ka mikrofone, falem diri. Marshala, bora. Lajka të një keshë. Në më dorën. Këthe që nga mërmeri, këthe pas të që. Pritë se ti, arrova unë. Mbaj dhe këtë të ndute. Mbaj, ta mbaj unë. A jepi një, va, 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 prit, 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 prit. Ja, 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 të dyja jeni ju e sot. Falem diri, që. Urdo mbaj këtë, falem diri. Edhe ti një lisë. Qo, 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 si e qeni, ua, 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 qo, zot, edhe regjizori shkrem, i zio, Adi na fal, Adi, taksirat, Adi po të qem zemra, se i meriton, se po na knash, dhe do t'i sënë qunave më të rinë që ne kemi në stav, që farendiri që jeni bashkuar dhe kanë të njëjtën energji për të bërë tim me ne. Se ne jemi duke shumë pak të vështirë. Ore, vërtet duke ndërim, po janë qik të vjetër, faqë. O, e një! E, që ra una vojnë të eksperienta. Po, pa tjetër. Njëjtë, njëjtë prej kohës. Dhe, aji nuk është për momentin. Mund të nashohi live, por le t'i themi këshu publikisht, sepse meriton, Olsi Dervishi bëfsh edhe 100 vjetë. O, Olsi, edhe 100! Edhe 100, Olsi, Olsi, djali jonë, fantastik. Po, është a i që kujdeset për post-produksionin e këti emisioni. Na i qanë fotot, Olsi, e dumë shumë. Fotot materialet. Nëse kemi ra rehat me ato fotot, është vetëm falë Olsi Dervishi. Dhe jo vetëm, shiko, ka një gjë, Olsi është nga ta djem, që nuk e bërtet, nuk e ulëret punën e ti edhe sakrificën për punë edhe mundin që punon orar pa orar, mund vjetë edhe një mbëdhet në atës tonë nëse ka materiale për të dërguar për të nesër me në emision, është nga ta djem punëtor, i qetë dhe për të duar të rokitur dhe ushtofshin, djemë si puna osit që nuk kanë asë këshua, përse pa unë nga këta që shura vitën një, a i punon edhe ne ja dim për faleminderit se nuk është vetëm për të punuar, por edhe mënyra se si a i kontribon në gjithë mbarvajtën. A mas duhet arruar dhe fakti që për te i anës profesionale që ceket ti, ka dhe këto batutat e lezeqë. Ka ca batuta fantastike, do me thëmë, me atë theksin fantastik që ka. Do thëja një, po nuk është profesionale. Je gjithmon i përshëndetur nga anë e ime, se unë aty të blersoj më të shumë ti. Pasaj të anë profesionale, ke shefe në këtu që fletë. Po, kemi një martën në shumë. Nuk e mendoja në fillim, a i është shumë një. Nuk e mendoja në fillim, por shë edhe a i është futur. Nga që Olsi është nga Lushnja, ne kuptojemi, a është mirë. Po të berat, po të berat. Po të flasim në të dy smarin vesh këta që a themi. Po, është e vërtet. Qyshe? Qyshe u ingranohen të dy edhe. Mirë, mirë. Edhe Adin regjizorin edhe Eltonin operatorin e studios. Faleminderit shumë. Mirë se keni ardhur një herë, kështu zyrtarisht. Welcome on board. Okej, mirë. E bëm rastësisht këtë se unë s'duat të temë qokë, se duke shumë shumë tuar. Jo, së shokë, ja. Por shë bëmë falenderimin për dhe mirënjojen për stafin, për gjithë njerëzit që kontribojnë në zgjome më cënë. Dhe për këtë gjë jam shumë shumë e lumë tërë. Okej, pashtë. A, se e filluam bukur të një. Po, e filluam bukur. A, ashtu si shduhet, pra.
Una janë zërë në Sicilia. Mara. Vediamo. Shiko pak, se nga Sicilia përdorim më shumë sharje, se sa fjallë të mamë, që këshumë së fillojmë. Se du të re sharje i dim. Unë që jam Sicilian, se sot e unë se digam. Më kanë thënë që më kanë gjetur diku, po. Më pas kanë gjetur në Sicilin. Një emision live nga Italia sot, po unë gjdu këtu. Po ti e përfaqësuesja nga Berati. Unë nga Berati. Ti e në UNESCO, Lali. Po si. Ti e në UNESCO, Romin. Dje, më del të këto librat e vjetër, të këtë ledzimi, se mbaj më tajnë, kush ledzim ka ishën, ishte Maraton e Maku, vjersha. Bravo. E që diqme si vetëm Beratës pas ka shënë këllë dzimi. Po se mbaj mend të unë do shta, që kemi me Beratin? Asgjë. Të fillojmë me Pogradecin? Një sekundë, shiko, me që filluam të këto. Duat kërkoj një ndjes publike për të gjithë binjakët, binjekrit, sepse dje që kam thënë që binjakët janë me shumë fityra. Zotë e di se sa më kanë sha dhe një zotë e di se sa binjak isha pran vetes dhe unë që thoja s'njof as një binjak. Bravo. Dhe binjaku më i rëndësishëm pas Alban Musës ishte vaj im. Pas Albanit vaj? Që mora vesh, jo që e mora vesh. Dhe Albani e shumë rëndësishëm për mua. Pa tjetër. Romina e fantastike. Dje mora vesh që vlaj, ishte një binyak. Një binyak, edhe tha për binyak me 4 fityra, po mirë ule që këdo të mbëjmë me 2. Me 4. Ja, e bëjmë 3, pra, gjimë të mesme në ardë. Me 3, po. I bëjmë të gafa, po shiko, sepse njërësit nuk gjykojnë nga shenja horoskopi. Dhe kam e dytyruar të mbajmë mend shenjën horoskopi dhe refuzoj të mbajmë mend shenjën horoskopi. Ti madje bën dhe këtë tjetër, refuzon që ta kesh binyak vllajën. Ti thua është britsjap. Jo, vllaj smutje. Vllaj im është britsjap. Po. Jo, vllaj mund ta ketë Luan, për shembull, ka. Po, po. Po i ka rastisur kot me shef binyak. Vllaji im është thjesht shpirt. E përshëndesim vllajën e Rominës, se Romina e ka pik dobët, e përshëndesim vllajën e Rominës, hajde një përshëndetje live sot. E përshëndesim. Janë motra dhe vëllezër, janë shpirt e zemër, po nuk është shenjë horoskopi. Po e vendosim më shpirt. E vendosim më shpirt. Vendosim shpirtin si shenjë horoskopi. Të ndërmjetme në çdo shenjë, ose shenjën që të do qefi. Çfarë shenjë e shpirtit? Se e filmi. Po, shpirti jot. Njëri këtë videot viral. Vede, ama i video. Ma da. Mazhi, qëfar i mazhi, miq. O miq. Ma të du të mbyllesh në videot virale, në fakt. Me këtë pamjen. Me këtë matë që mbyllet. Sa ashtu është, ajo është fix pamja ime në mëngjes. Najkurse, të lutem, najkurse. Pamja jote në mëngjes? Jo, unë pas vetëm kash, dhe më thënë, erdi rej, ne po e prisnim 3 vajze, sigurisht përprisnim rej, bashkë me Landën, Grimjerën, që përprisnim 4 vajze, edhe shprej sa atë e banaku 5 vajze. E dhe recepcioni? 6 vajze. E rrisim. Institucioni që ga e mbushin 3 vajze, se pas kemi di. Po vetëm unë jam djallë. Dhe ndërkohë, vjen rej, dhe më mëgjes rej, shqyrshë e erdi rej, më mëgjes. Ja mirë. Ida, qëfar ndodhi? Aze një blokimi vogël rrugë. Kaloj, dherë në shpik kaloj. Jo, kaloj shumë thjesht. Si? Kaloj shumë thjesht, me ndoja me vete. Kaloj e skenarë, thujat, të heqë derën, të lëviz makinën kështu. Me ndoja lëlloj skenarë. Po ti pëse kishe parkuar gabim? Së kam parku gabim, më kam parku në derë qëpis. Kështu thonë gjithë. Më kam parku në derë qëpis, po mirë, tani. Se në derë parku? Herën tjetër do të bëjk të gjënë, që duja qoj me foto ku kam parku, po prap. Vetëm është gjithësojmë. Nuk i djetë hajle zoni mirë shenjën. Ua! E dje që do kishë të reagim. Dëgjë pak, puna është që ti mos e provokotin të këto gjyra, që ajte mos e reagoj këshu. Se pas të filloni lufta, e të drejtave të grave, pas të e të drejtate burave, dhe unë jam arbitri që ndaj. Ti ke të drejtë, ti ri... Sto, bora do kesh punë, se me këtë shësa... Grav bura, sot, grav bura. Dhe më shash punë e madhe, unë i kime orësit, përste në vitje në orësit, i kështu pas... Ja. Më shaj që të duash, përste si të mija në timon... Asi herë. Kalim, kemi të atitit bugur sot. A, me zipoj presë. Shpërse më sjetë kësho në në birë. Ja. Qëfar ju favorizon në gjetin e shpirtit tuaj binyak? Aman, hapet artikun në
iluminoj. Tani, tani do ju ndihmoj që të gjeni shpirtin binjak. Domethën ti Romina se Bora e ka gjetur. Bora thjesht do japi përvojën e vet, a është e vërtet kjo që unë do them? Po tan po se jo domethën. Okej, okej, qartë. Është puna ime në këtë emision. Ja. Ha. Hamo. E para thot. Po. Të qenuri totalisht vetvetja. Po. Po. Ju ndihmon? Po, po. Po. Ja? Po. E dyta. Të prezantuarit me personin që ju njihni në mënyrë konsistente, pra të dilni shpesh me të dhe të jeni gjithmonë i njëti person me të. Po. Na? Po. Jeni ju gjithmonë i njëti person. Ne jemi i njëti person në mision, jo më me atë person. Të jesh konsistent në inkonsistencën tënde. Ua, bravo Bora. Ua, më bloku telefoni. Bëni thot metodën e trekëndshit. Çfarë është kjo? Çfarë është kjo? Metoda e trekëndshit për të flirtuar. Trekëndshi është. A ja po pas sekond, një sekond, një sekond. Jam unë këtu? Jeti aty nga zveri. Shive, prit një sekond, një sekond. Se metoda e trekëndshit që ka shumë shumë e bukur. Po ti se si lexo. Shihi syt thot. Shihi syt, po i kam lexuar, po prit se si ti mbaj mend gjithë çfarë bëre mua Wikipedia. Shihi syt thot. Shihi busqeshjen. Shihi syt. Shihi busqeshjen. Je njeri i keq. Kujdes. Shpirt lig. Je njeri i keq. Kujdes. Është vetë zeve. E përmendi 7 herë një fjalë. Po, jo pra, po po flisja me Romeo. Shikoj, shikoj syt. Shikoj 3 herë busqeshjen. Dhe fliti ngadalë. Kjo është metoda trekëndshit. Që ta bësh për vete personin që ke përballë. Po, kush po pret deri nga dal? Po, një sekond. Pse quhet tre këndësh kur janë vetëm dy persona? Është metoda tre. Janë tre pika pra, la, ola. Do i kolë vlog të këtu. Janë tre pika, shi, filluan filizat këtu. Shihi syt. Po, një pik. Shihi syt. Shihi busqeshjen. Po, pa prap, gjashtë deri ka pasur. Dhe, fundit, kush ishte? Do ta mbash mend ti. Foli nga dal. Ja, s'ka shanse. Foli nga dal. Foli nga dal, pra fol qes. O, po. Uaj, lujtja i direkt. Ai që i dëgjon. Wow. Mua kjo gjë nuk më shkakton kështu puçkuriza. Më shkakton ngritje nervash. Gjetja shpirtit binjak ka dhe një gjë tjetër në favorizim. Thot, mundoni mos ta gjeni në rrjetet sociale, se s'pare gjendet shpirti binjak në rrjetet sociale. Gjetet ti. Sa kot? Gjithë nga rrjetet po njihen. Ky artikull. Pse mi Bora? Ja. Ja, ja. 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 Po. Se ke një ofertë sociale, ti ke një ofertë punë. Çfarë thua? Aty ka nisur. Po mirë, biseda ka nisur. Si, do nisi si ti biseda po. E bëri si makinat e shkrimit kosen verit, se kjo është opsione. Ne kemi punuar në gazetë, ashtu kemi punuar, dhe po të shkruajmë të astirë tani e tëk tëk tëk. E qa e po. Me te, me dy gisht. Po, edhe dëgjojnë, edhe kuptojnë gjithë gazetarët që kanë punuar në gazetë, sepse ndjeta e shkrimit goditja. Se nuk punon të atë astjera, ti e gjithë final, se të zinë të ora 12. Dhe të mausi duke dëgjuar që përplaset 4-5 herë gap, se nuk kap mirë bapë dhe jertjerë. Por në rrasin konkret në shkura e shumë leqë. Dhe aty në lehtësin tënde, u afruaj? Jo, e di që bëra me të drejten, i që u aftezë në Facebook. Bravo. Thash pëse mos ja që aftezë në Facebook. Vete para? Në para unë vetë, ja. Tek pull, apo më mirë vetë, apo tek pull. Ka lezet. Po. Bravo, pas ka pas Facebook, e qatë bëjmë të thash që s'kam Facebook. Ka shumë lezet. Po, atyre s'kishtë rritë të tjera sociale, vetë Facebooku ka shënë. Edhe këto adresat të mailit. Facebook zero. Edhe pasaj shkretja i. Shkretja i pas taj, po shkretja ti. Shkretja i, po s'kishtë të rëndësi, më njëftën që të shumë u ftesën. E, ka marrë si një agendë. Ka shumë të bëja jo ftesa që i ka të shumë. Po, tani, ne që që ishim parë, unë do pëtën e pashe dhe ma brekshu pam, zemra, thashum, që shky? Po, kjo këtu. Po. Nga doli. Edhe i thash operatorit që ishim me gjërime, i thash, e sigur, 100% që më është të lërë tensioni ose sheqeri, se s'ka mundësi të ma bëj trupi i këshu, mori trupi një reakcion. Se, dashurime shikim parë. Po, ashtu ka shë. Ua. E thash, o do t'a gjejun këtë, dhe se dje që i kisha kolegë. Qa thua? Po. Së bëjë sikur se di, unë e di histori. Dhe i qovë aftes, të staj. Do më thajnë, pyta kush është si që shtej, më pyës një pak se së pash filani këta ndë, po si ishte, po ishte i gjatë. Po ishte i gjatë me pak kur ishte dalë, se është shpreja. Shpreja, shpreja, që ndrymë të shpreja. Ja mund me kur ishte dalë këtu, mos... A që gjatë sa je balaj. Do është dojmë, ti kështë. Edhe kështë ti, po s'ka në një gjë, kush ka
ndonjë njerëz që pëlqen rrjetet sociale, mund të çojë ftesë. Mund të jetë shpirti i njëjtë, pra e hedhim poshtë këtë. Po, edhe. Po, po. Ne kemi draken këtu. Ua, drake tuk, e draga druk. Drake me shqiptarë. Draga druk. Drake u dërgon shqiptarëve një përshëndetje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por e mirë ti që mbaroi për shqiptarët. Ky. Po. Po, i ka ngel fiksim ajo. Ngel ajo pra. Po. Vallai, domethën, ka përshtypjen i ka dhënë ajo një grusht, si është ajo, një shuplak fytyrës duke i treguar çfarë. Lire se kanë shpërthyer shuplaka ditën e për emisione është bërë namë zi. Lejë. Ore, po bënë më ndojnë gjënë të emisionë, po bënë më po ngriu mi gjuj këti. Ajo është pa diskutim një ndër skenat më të shumtuara që kam parë një jetën time në ekranet televizive. A se bëmë shaka se marrën se ojësit ata që ta shumë qohë birë këti, jo. Një ndër skenat më të shumtuara që mua më ka ngelur në mëndje, kam që dje që e mendoj dhe them me vetë, o, zotë si mund të ndodhë. Qëfar do kishe bërë ti? Të thoshte të lutem atë dorën. Të lutem dorën herë tjetër. Jo, dorë. Ke gabim. Jo, prit. Mrakte do e ktheja faqen tjetër. Më gjuaj do e thënë. Vjerë dhe nga ana tjetër. Jo, do ishte kështu. Se ti tregon veten këtu. Jo, unë mendova. Ashtu do isha. Unë mendova ti do i thoje, dora jote e vogël, çfarë ishte kjo për mua? Hiç gjë. Hiç gjë. Largoje dorën zemra ime dhe vazhdojmë. Vazhdojmë përqafohemi në jetë të jetëve së bashku. Gjithsesi, drejt në sa duke me vërtet i ka ngelur fiksim ishe dashura shqiptare. Dhe çka ka bërë tani, si na ka përshëndetur, na ka përmendur. Shohim te video, se kemi video. Oh, nice. Video, me fakte, faktet flasin, boll mos e zgjasim. Ka përshëndetur gjithë shqiptarët, përshëndes gjithë shqiptarët, all Albanians. Aha. Po që është vitet dhe da t'i gjosh me shumë... Po, po. Ta shi a i qonë mesaje asaj nga koncertet e veta, se si i ka përbloka jonë rjetët sociale dhe si shkru ndot vetë? Po pse morë bënë të dere gjithë? Pse mbritin këtë pika? Pse mbritin e këtë pika? Dashuria, u miku im. Po po, është dhe që do kalosh. Nëse varka do të fusuj, duhet në otin të mësosh. Ecim, ecim në këmë të tjetër. Unë këtë dita një kam më refrenda të që ta adën në gjesë, ju jeni shumë të urtë këtu për marë se t'i t'i jemi. Futën e aty. Shiko, unë po mendoja t'ju bëja nga i dhuratë, sot isha dy natriban në shpi. Qa kjo? Natriban. Gjitos. Gjitës. Qa këta gjerë pri? Është loj më i ri pitonit shqiptarë. Balenciaga ka shku më te i ka prezentuar byzulykun e ri që duket si në gjitës. Byzulykun. Byluzikun dhe e ti gjithë të rrë. Byzulykun, ose byrzulykun. Byrzulykun, është me rrë. Se është me rrë. Është me rrë. Ua. Se është me rrë. Hajde, vazhdojmë tani, hajde, te ka u qip. Nejse, prezenton byrzulykun. Ua, ja, shikon që bindet, sa shpet që bindet, shumë shpet. Byrzulykun e ri që duke të njëtës. Ka të një të drejt. Po, e s'diskutohet. Po. Ja, po shife pra edhe. Po, do doje ti një byrzulyk të tje? Kam ja dy në shpi. Nga këto? Skotsk. Po s'më kombinohonin sot edhe, ta është s'po i vej. Po fjesht nuk ledzojnë shumë Balenciaga. Jullu të mesër e kini me të gjurin për e qitim. Ta një logarite, Balenciaga mund të ashesi këtë 400 euro. Ti e ble 400 lek. Po pra, ose 1400 lek e gjete ti, po. Po mirë, ja 1400. Vetëm se ledzojnë të nastro. Ore, po ti do të pashë një prata mama, po ke qef dali vetëm kundre. Qa adhe kete? Po më falni, më falni që zbej ekonomi tregu. E bërë në një pazare, apo s'ke bërë? Ja, zbej pazare. Shumë kejsh. Gocat mund të bëjnë edhe rolin e një djali në shpi. Pa, mos ta pyet, mos zemra i. Êshtë njërë sa e vojtur, o, lire, se këto vekja të fundit. U prek ta një tela direkt. Pajta bliva njërë ca gosht, po nuk e dija që gosht e murit, duheshin gosht për mur. Po, nuk gulleshin gosht. Po, kisha marrë vida. O, mo, o, zo. Që ishë në... Po, sigurisht. Po, mirë më thuaj të faktën, atyre që shesin thuaj, më duen gosht për mur. Po, zdo e Adrian namës e se... Tira me qekit shgjilpërës me kokë, pa, pëse shtërëmbrojët kjo më vla të marë tjetërën? Gosht betoni, beton muri ndërko, do gosht beton... Tak, tak, është... Jo, tani kam stuar, tani. Jo, tani kem marë... Se të bën jeta, prap. Gjithë se si...
Do e pe qenit juve t'ua bënte njëri dhuratë këtë ngjitsin? Ëh, ngjitsin nga Balenciaga? Jo, jo, Roche. Po është mirë se mund ta hapësh bizhelikun disa pjesë, i heq pjesën e parë. Ti ishte aq i mirë i kishe vënë sot atë tëndin që kishe lënë shtëpi, kështu që. Ah, po unë si, se kam aq cilësor se është hapur dhe ka atë puthitjen që i bëhet. Është ka për letra poshtë. Vazhdojmë, vazhdojmë. Që kemi mirë shumë sot. Bardhi prapë? Bardhi nuk e ka dashur Big Brotherin. Menaxheri i tij thyen heshtën. Nuk e ka dashur, nuk e ka dashur, po Sarën. Po për çfarë fut kurse do? Nuk i duaj Big Brotherin, tha, nuk i interesonte fare Big Brotherin karrierën e tij, sepse ai kishte mbi 500 milion klikime, tha, të gjitha materialeve të tij, të gjitha këngëve të mbledhura. Atyre, Bardhin detyron menaxheri, menaxherin me të cilin i ka prishur marrëdhënien për shkak të Sarës që gjetin Big Brother. Ah! Ju bërën më të ditë më. Shiko, ai tani mund të ketë bërë një menaxher të re, e cila është shumë më e mirë se menaxheri i parë. Është ba, është kjo Sara Bardhi. Është Bardha. Është Bardha. Ato të thua është Bardha. Bardha. Kjo Bardha shumë është nxirr këtu. Sari Bardha. Po, po. Po që tani se kush pa lu dëmtu më shumë këtu, nuk e dim akoma. Po menaxheri më kush u dëmtu? E, si dihet? Ai tha un kam kaq vite që jam menaxheri shumë personazheve të njohur, shumë këngëtarë, shumë VIP-ave, edhe e parë që më ndodh kjo gjë, unë mendoj për të mirën. Më kthehet e keqja kundër. Fillojnë edhe më marrin në nat, fillojnë të kanë tek një intervistë në Kosovë. Por kur të ndodh një gjë e përsëritur shumë e shumë herë, ndonjëherë duhet ta shohësh dhe fajin të vetja, apo s'është ky rasti? Jo. Ja. Nuk është ky rasti? E të roqja. Ë? E di. Kthe andeja të syrin, tregoj andej, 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 shkonit të bora ju lutëm. Si është rasti, a i është fix. A i, ketë drejtë, ketë drejtë, e të roqa. Po mbyllua që peni që këshu. E mbylla dhe unë, po Romina, ke një... Jo, nuk i njo shumë, ta s'duat flasë. Nuk i njo shumë. A, po, po, ta, po. Sarën e ke dhe andej nga antë tua. Jo, jo, është pse duhet të njoh gjithë ata që janë nga anë të mia? Jo, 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 jo. Më mirë, unë thash, mos ma merr personale. E shikoni si kanë përfunduar në këtë emision. Po, jo, po ka të drejtë, jo, për shotit, ja, ka të drejtë. Jo, jo, lëre, lëre, mbarë. Ti e shosha ime, apo jo? Pa tjetër, pa tjetër, rej. Unë i ziu mi i cep këtu jam. Jo, ti e në qëndër. Ti e në krye. Ti e një mesia. Me, po pra, ti e në krye. Oh, mesia. Mesia jo. Ky është mesia, ky është magjia. Vazhdojmë titulli radhës. Ky është show këti spektakli. Google në telashe. Gogoli. Do të duhet të shkatëroj miliarda të dhëna dhe jo vetëm. Që qatë dhënat e mia? Sa e lexoj Google, më vjen ajo memja. Google. Gulu gulu. Gulu gulu, bravo, bravo. Gulu gulu. G O O G. Gulu gulu. Gulu gulu. Tani është versioni privacy që ka Google-i. Aha. Po, po. Dhe në versionin privacy ka ardhur tashmë një denoncim shumë i madh që mund të kaloj shifrën e 1 miliard euro si denoncim. Ka ndjedhur dhëna personale, private, se, po, sepse të gjithë përdoruesit e Google që kanë përdorur versionin privacy në Google, thuhet që tashmë në bazë të denoncimit, thuhet që janë marrë të dhëna personale, si hobit, pasionet, ushimi, i preferuar, profesioni i secilit, pra janë koleksionuar si dhëna, dhe këto dhëna janë të gjitha në databazën e Google-it, të cilat pasurohen atje dhe janë të gjitha në dorën e personave që janë të marketingut, Google-it, të këtij sektori të privacy-t. Wow, wow, dhe i ka ardhur ky denoncim dhe i thuhet që në këtë në privacy-n ju duhet fshini të gjitha dhënat që ju keni marrë nga njerëzit të cilët e kanë përdorur si opsion, dhe ndërkohë padia shkon edhe për faktin që duhet mbyllur fare versioni privacy. Na leo zot se na u morën. Se më the që s'kam mësuar në shtëpi për sot. Pas kë bërtet, ulu. I kam bërë detyrat të shtëpisë, po. Nëse ky është një lajm që del çdo javë. Po, me aplikacione të ndryshme. Po, sepse. Pse? Sepse. Ne tani e keni vënë ju, ti thuin fjalë. Po. Çantë shpine të dalin 700 reklama çantash. Po kot, e duke bërë për duke bërë muhabet, për shembull tani do hap telefon do dali Google, apo del Google gjithmonë.
Ajo. Kështu që hajta zgjidhësh. Përderi sa ti ke gjitha dhënat këtu, i fut me dorën tatë, emër mbi emër karta budallishe, e po si mund të besojmë pra, ja pra se ke folsi Tiranë se vjetër me dorën tatë. Tatë. Tatë, du fuston, tatë tatë për Bajram. Tatë, tatë, du kaput. Ti blen tata me majut. Vazhdojmë, tate, o tate. Jo, së është ashtu. O shi punën tate. Ecim dhe tjetrim. Ja, pas pati shenja është të mundur. Së është aty. Pra pjeti ti. Google. Google në të lashe. Këto janë shenja që... Gaforja. Do të shkaktroj milionat, miliardat të dhëna dhe jo vetëm. Gaforja, Luani dhe Ujori iki nga horoskopi. Ua! Që sot, dora ime është me dzidza, që tani, që sot, Romina, ti do jesh briciapi zyrtarisht, si që ke dashur tjesht e ikën nga forja, të heqë bugurë. E heqëm si titull dhe ti na e ledzon se për çfarë bëhet fjallë. A tjetër. Edhe ne marim vesh se për qa janë këto shenja. Ku ke dash me dalë. Po, ku kam dash me dalë. Që ka dashur të sot autore. Shalana i zhenjëm Google-in. Tre shenjat e horoskopit që mund të kryojnë lidhje me partner të martuar. Uuuu! Zeza! Lejet e titullin! Zeza! Rikëtheni titullin! Tire të gulluguja se ishim! Gulluguju! Gjisesi! Gaforja, Luani ishte po, Luani dhe Ujori. Gaforja shumë parimore, nuk i bën këto gjëra. Edhe Luani? Okay. Lëm vetëm Ujorin, se dhe Luanin e iqim, se kam dhe mami Luan, aman. Aman, mërë, aman. Po, se shpikem gjithë. Ti ke halë në mami, tani. Kam halë në mami, jo, kam halë në babi në gjitha. Po, shifin në njerë këto tipit kërë i si e më burë. Fut në shenjë tjetër, pak, që shës jemi ne. Po, bo, bo. Unë pas kam gjitha. Ke dhe Luan. Po një ujore, e ke asy? E kam, e kam. E ke dhe ujore? Po. Qa dhe mund të një? Hishë një regjia Luan. Edhe unë kam edhe... Do me të një, se është kej, kam edhe tim shosh, kam edhe mami që janë Luan. Ujore kam tim vla, nga fore kam të shoshin këtu, që të bëjë unë të një? Nga të vetë, nga të jam bërë. Pu të shna gjeti. Po që ke këto shna sjetë, kanin. E sola për pak polemik. Po, që polemik E sola që të marim... Alo, mami, jesë në basi një studimi, nuk e kam bërru. E sola që të marim të tre zarfëzi. Aaaa... Po të prapë, ne po në ambyllin, të tre të në ambyllin. E, pra... O, me pra, qonë këtë publik pësaj. Këmë ndonë të së të shetë. Mu jo jërë. Qa do të një? Vjo, vazhdojmë. Kaqishte. Kaqishte, i mbaruan titit dhe pësot. Si nuk i prezentove njërë të ftuar. Tani, shkoat bëjmë i serios. Ja, i lëmë të prezentoj e rëmë për shumë. Janë të ftuarit e juaj. Ja, edhe jo. Unë matematikë kam qenë gjithmonë shumë dobët. Prezentoj e tjerë. Nuk e prezentoj do të se kam qenë dobët shumë. Me shumë se ka qenë matematikë dobët, do jetë një të pakte, një vajzë që do japi Po të gjojë me vëmëndje. Nuk është kur vëmë për të mësuar. Mbi gjitha do të pyes sot, a jep kurse private. Që të pakten, në këtë fasë të jetës që jam, të më rikujtohen ato 2-3 ekuacione që kam pasë mbetur mund. Edhe po dha kurse do t'i bësh online, se Raja Nuzi është në Kosovë. është në Zënëse dhe po shkëlqej në garat e matematikës radhazi. Në çdo garë dhe olimpiadë që bëhet, kjo vajzë vetëm fiton medalje. Në 2023 ka fituar medaljen deri në Olimpiadën Evropiane për vajza, ndërsa këtë vit është përzjedhur në ekipin përfajsues për Kosovën në garën që do të mbahet në Britani sa i përket matematikës dhe është e vetmja vajzë përfajsuese e Kosovës mes 5 djemve. Ah, bravo. Super arritje. Bravo i qoftë erës. Pastaj. Ira, lëste me mua. Shiga, se unë vdes me thënë këtë prestigjozja The Sun. The Sun. Oh, so prestigious. Ashtu prezentohet, pra. Ashtu prezentohet, po. Me nësë si ka shumë mirë punët kohë. Fare, moj ti, po, ngili, moj si kur pas kemi qenë target grupi për The Sun, po ti rofsh që nga përmënë, po ngili të përmënë për kish. A di që i duhet The Sunit? Që i duhet The Sunit? Duhet Rama. Po. A i po i dhe pikat mbi. A i vjen akut si që i erdi dhe asaj tjetërës. Se si shumë po nga në Londër, pra, dhe sa duke nëzjerë vetëm artikuj rëpasere, po një artikuj fundit, dhe temi ka nëzjerë një anë skandaloze nëse më të të këshu, dhe si e tilë është cilësuar në fakt, thuet që gangsterës shqiptarë përdorin nënat shtatë zënë për leje qëndrimi.
Kjo ishte, domethënë, me këtë ka qenë është dashur një shkas ose vetëm ka shtitu që të fillon një lumë komentesh, një shpërndarje titulli, një masivitet reagimesh nga shqiptarët që jetojnë atje dhe që kanë bërë një karierë shumë të mirë dhe shumë të sukseshme. Por sot në studio do na thotë Sokol Bregu, gazetari më në televizion dhe Sarmir Kumria, avokat e ekspertit çështjeve të emigrimit, nëse është e vërtet kjo gjë apo le të themi në një farë mënyrë kjo është marrë shkas nga ato se çfarë publikohen edhe në rrjetet sociale dhe në TikTok, sepse le të themi që ne ja bëjmë pa gropën vetë. Nuk është era parë në fakt që e përdorin TikTokun si biznes faqe të ndryshme që kalojnë emigrantë klandestin. Për në Britani, por kjo që ka ndodhur këtë herë ka qenë, si thua, edhe publikuar në TikTok, po dhe një lloj investigimi që shqiptarët përdorin vajzat edhe gratë britanike që janë shtatzën për të përfituar atësinë e fëmijës, pra, për të përfituar letrat dhe lejen e shëndrimit më vonë, se si funksionon, se si janë procedurat ligjore dhe se çfarë procedurash duhet ndiqen ligjërisht për të fituar lejë shëndrimin në Britani, do të na shpjegojë dhe avokati, por edhe për të folur pak edhe për planin që ka kohë dhe muaj që diskutohet në Britani nga parlamenti atje, për të depozituar azil kërkuesit në Ruand, si që për fol, pritet të rikthehet për sëri dhe si do tjetë fati shqiptarve. Çfarë do të bëhet? Pra do të shkojnë në Ruand, do të qëndrojnë në Angli, do të diskutojmë gjitha këto pas pak. Po, më pas, do të kemi një lidhje me Skype nga Kosova. Shiko, ne kam thënë shumë shpesh faktin që Edi Fura është bilbili muzikës shqiptare. Është nga ato këngëtare që ne kemi shumë fat që ta kemi. Po, cilësuar si pavarotë shqiptare. Si pavarotë shqiptare, një nga ato zëra që ti e dëgjon edhe thua ku i del mër vlla gjithë ky zë këtij njeriu, dhe përveç asaj këndon çdo lloj treve. Po. Ekspert është në muzikën gjakovare qytetare, por mbi të gjitha ka Shqipërinë e Mesme që e qëndis, Elbasanin e vetë që e qëndis, kështu që do na tregoj pak më shumë për jetën e tij sot, edhe për shumë çka ndryshimi drastik. Po. Ndryshimi drastik në pamje, në peshë. Po. Tashmë që ai ka pasur, kështu që ka shumë për të folur. Dhe prandaj pra ne kur kemi pasur vetëm një sigron shumë shkurtër për ditën e verës, kur ai ishte në Elbasan për shumë për herën e radhë, do me të në radhën e fundit që mund të festonte, sepse ai është vazhdimisht për ditën e verës atje, dhe tha, se kam provuar asë balokumet, asë rvanjes të gatimet, asë zotë po mundohem që të ruaj ato peshën që ka mullu nga trupim, do me se nuk jam pak, ka ullu vetë 20 kg, gjerat vogle, 20 kg. Kështu për flitet, nëse janë fix 20 kg, do të pysim më shumë, ose më pak nuk e dimë, nëse ka pasur vërtet e detyrueshme për anën shëndetësore që ka bërë të gjë, apo jo, gjithashtu do të flasim edhe për largimin nga jeta të një njeriu shumë të shtrenjtë për të që është nëna. Dhe gjithashtu do të flasim edhe për jetën e Edi Furës, çdo bëj ai me jetën e vet, nëse ka ndonjë projekt, nëse mund të kthehet në Shqipëri të bëjë ndonjë bashkëpunim, të të gjitha këto më radh. Do të jetë vërtet shumë kënaqësi e veçantë që ai do të jetë me ne ditën e sotme. Më pas. Pastaj do ta mbylli me një lidhje nga Zvicra me një vajzë shumë simpatike, Dafina Shale, e cila është studente atje, dhe kanë qenë studentët shqiptare, ata që kanë bërë Universitetin e Gjenevës të kërcej shqip. E kanë bytur me këngë valle, duke mësuar shumë video e bukur, duke përcjellë kështu dhe vlerat e traditave shqiptare. Kanë mësuar edhe kolegët e tyre, pra miqtë e tyre të kërcejnë pak valle, valle kosovare. Shumë e bukur dhe shumë e bukur. Në universitetit të kërcejnë gjithë valle. Video është bërë tepër virale, se ne kemi krenari, sidomos kur të huajt mësojnë tradita tona, ka shkuar mbi 1 milion klikime në vetëm pak orë publikimi. Por Dafina do na tregoj pak edhe për rrugtimin e saj. Ajo është lindur në Zvicër, por prindrit e saj kanë pasur një rrugtim goxha të vështirë, duke qenë se janë larguar nga Kosova në momentet më kritike që ka pasur atë dhe u i tyre, dhe se si ja kanë dalë që sot të kenë gjithë fëmijët e arsimuar, të kenë një jetë të rregullt në Zvicër. Bravo, super, o zot. Që të gjëra sot? 1, 2, 3, 4, 5 të ftuar dhe nuk përfundon këtu. 5 janë po. Po. Sepse edhe ai do të ketë 2 të ftuar më vete. Wow, bu kolori. 7 ngjyrat, 7 ngjyrat e zgjohut. Okay. Po sot
Fileto salmoni, fileto toni. Bo, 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 kërkuda, perime, salsoje, pup. Nga ka ardhë gjithë deti sot në studio. Po, arom dëti. Dhe do të ketë dy vajza, dy bukuroshe, dy kuzhinjere shumë të zonja. Angji Kaloshi dhe Nikola Ushafi që do të ta shoqërojnë sot Shef Krenarin me recetat e ditës. Shef Krenari sot do na bëj, si thuhet në gjuhën e reperve, do na bëj disin, do jetë tre sot. Po, po, po. Ai tha vetëm ata të ndjen tre? E don po ndjem tre. Edhe ai me dy vajza, vajza. Edhe ai me dy vajza. Ai del në rolin tim sot. Po. Po më shëse jeni shumë shok bash. Po, po, patjetër. Okej. Mirë. Uf, sa von shkoj. Okej. Okay. Do ikim tek horoskopi, pastaj do të kthehemi në studio me të ftuarit. Dashi, jeni gati për të ecur përpara në punën tuaj aktuale, por duket se njerëzit rreth jush po ju pengojnë në një farë mënyre. Ndoshta ju jeni në një ekip me të tjerët që thjesht nuk punojnë në të njëjtën mënyrë si ju. Mos hezitoni që të kërkoni një transferim. Demi, marrëdhëniet e mira me të tjerët janë një katalizator për suksesin tuaj në vendin e punës. Mos e nënvlerësoni dhënien e një komplimenti të vërtet një kolegu. Ky person mund të bëjë një favor për ju më vonë, i cili përfundimisht do të çojë në suksesin tuaj. Binjakët, qëndroni të përqendruar tek detyrat që keni në vend që të humbisni në një ëndër. Me shumë mundësi, nuk do ta keni të vështirë të qëndroni në rrugën e duhur sot në fakt. Ju keni potencialin për të bërë mjaft gjëra të bukura. Ju jeni në gjendje të arrini më shumë se sa mendoni. Gaforia, mundohuni të shihni pozitiven tek njerëzit. Relaksoni dhe mos u shqetësoni aq shumë për dramën tuaj të brendshme. Ju jeni përgjegjës për krijimin e një trazire. Gjeni rehat në një projekt krijues. Bëni diçka që ju pëlqen, të bëni që ju bën të lumtur. Luani, ju duhet të zbuloni se ana juaj aventureske ka mbështetjen e emocioneve tuaja. Këto dy pjesë të shpirtit tuaj po punojnë në harmoni për t'ju ndihmuar që të shtrirni përtej kufive tuaj. Provoni fushat e reja dhe bëni pyetje kur nuk kuptoni diçka. Kjo është mënyra e vetme për të mësuar. Virgjëresha, shpërblimet do të derdhen sot në një përgjigje të punës suaj të palodhur që keni bërë. Përfitimet financiare janë afër, ndaj mos keni frikë të rriteni dhe të kërkoni atë që dini se keni fituar me të drejtë. Më shumë nga sa mund të mendoni do të vijë drejt jush. Peshorja, merrni kohë për të stabilizuar veten në vend që të hidheni në mënyrë të rastësishme nga një projekt në tjetrin. Sot do të jeni shumë më produktiv në punë kur të ngadalësoni ritmin dhe të organizoheni. Ndihma do të vijë për ju nga të gjithë anët sot. Akrepi, projekti për të cilin po punoni aktualisht ka marrë një kthesë që nuk e keni parashikuar. Shikoni se kjo rrugë e re është në të vërtetë për të mirën tuaj. Përsa i përket aspektit sentimental, sot do të merrni disa lajme inkurajuese. Shigjetari, mundohuni të mos lejoni që një qëndrim negativ të zvarritet në punën tuaj. Mund të jeni të mërzitur nga ritmi i ngadalt me të cilin gjërat po ecin për ju, por mos u shqetësoni. Gjërat e mira kërkojnë kohë. Arritja e qëllimeve tuaja të karrierës është një proces i gjatë, jo një arritje brenda natës. Britsjapi, ju jeni në një pozicion fantastik për të bërë lëvizjen tuaj të ardhshme të rëndësishme në karrierë. Mos harroni se në këtë kohë marrëdhëniet tuaja ndërpersonale me të tjerët janë një pjesë kyçe e suksesit tuaj. Mos e humbisni këtë si një nga pikat tuaja kryesore të forta. Ujori, mos ndërmerr asnjë rrugë të shkurtër sot, sepse çdo përpjekje do të kthehet vetëm në kundërthënie. Do të përfundoni duke rënë me një dyzin hapash prapa. Bëni gjërat sipas planit dhe do të bëni përparime të mëdha në punën tuaj sot. Peshqit, dikush me të cilin punoni është tepër kritik ndaj punës tuaj sot, por mos e shihni këtë si një gjë negative. Kuptoni se ky person po përpiqet vetëm që t'ju ndihmojë. Komentet e tij ose të saj në fakt po nxisin suksesin tuaj, prandaj sigurohuni që ta pranoni këtë kritik. Ky pra ishte edhe parashikimi horoskopit edhe për ditën e sotme.